gjavet loopt ze leert Zoek blokken, maar vanuit Mirë brama të dashur dëgjues, mirë se vini edhe në një takim të veçantë festiv me rastin e 40 vjetorit Radio Gjakovës. Mirë brama grupit muzikor ARSHIKëve që kanë ardhur sonte. Mirë brama Lalin. Roma Zuk, mirë se erdhe në emision. Mirë se erdhe ty në emision. Sot është programi. Po, sonte është emisioni i Kretë Gjakovës, i kretë dëgjuesve të Gjakovës. Edhe i Zukës, edhe i Lalit, edhe i Taulantit, edhe i Skenderit, edhe i Francikës, edhe i Shpresës, edhe i Fatonit, edhe i gjithë dëgjuesve. Drejtorat përmendin Agim Byçin, Ani Sarçini mas pari, Agim Byçi, edhe Dhënë. Çdo kur sekond drejtore. Që më në madhë, drejtori në themeli me sipër ka qenë Abdul Joniku, në vitet 70, kur ka startu radio, ka startu, drejtori ka qenë Ali Sarçini, cilit sot familjes së tij po smortëm i kemi ndarë një mirë njohje me qenë se ka qenë një përvjetar. Edhe Mona u konja 2 vjet ushtruesit detyrës. Sponjinikja? Po, DJ Mona. Drejtori, nashta u konë drejtor në regjim teknike aty. Mirë, që shëdhin vetën ti, mas pare si një ndëgju si Radio Gjakova, se mas nëj edhe si një autori, një programi që këtë hanë. Nëse kjo, që kjo shem ka bërë në kjo fundit, për ndryshe edhe si futbolist, ku marrë pjesë shumë intervista, shumë emisione ku më postu, ku ku mbyt futbol aktiv. Masa nëj, jo janisa edhe me do emisionet të enigmatikës, shpesh hik edhe Ismetin lidhe direkt, se dhe Ismeti unë sa të rusi enigmatikës, po, besa mi këshu vëllohal, ma mirë i mu shfer kyshin sa që këtën. Edhe mas ne jo më marrë me besimin e tash me emision, po u rritëm edhe u plakëm me Radio Gjakovën. Kjo kënaqësia jonë ma madhe, neve që jemi nga ditët e para të punës, sot në akademi që kishim njerëz më shumë, na përkujteshin para 40 vitëve si kanë një me çfarë emocione kanë dëgju Radio Gjakovën, sepse ka qenë mediumi i parë. Ata kanë një me vesh, me vesh e kanë një, po me zemër.
Me vesh edhe me zemër. Mirë, i prezentojmë këta miqë tanë që e bajnë më të hareshme këtë mramje tonën edhe mramje tjera. Unë pi prezentoj unën teme, ti unën tonë. Po, jo, pra mi prezentu, unë e ti veç me i falendru se mi prezentu është Hallahona, i cili i prezenton edhe ma mirë si unë edhe si ti. Urna, hajla. Afro pak të mikrofon. A mundet, a ndëgjot? Jo, më spritofsh 2 hapa mi po, ndejtë mikrofoni. Pak të snelashit, që të në që kish vede ma për para. Lal dëgjus të mujnë me shkrujen të na përcelin. Po që janë ka shkruj, zuk. Po, ku mund të na përcelin? Ndëgjus e ndruar, po, në vala që të në ka ecë, do më thonë në Radio Gjakova, mandej në internet radiojakova.info, në live stream kështu me fotografi, në faqen e Facebookut të Radio Gjakovës, edhe që kini qef me bisedu me ne atëherë, në thirrni në Viber në numrin 044 389 777. Interesant, shëfik, alo shumë rrallë në thirë kush edhe në Vibers në thirën. Se, s'ka shpenzime. Dënë më kursu. Jo ma bu. Zdi është. Pas po di, në Viber nuk mund të bëhet lidhje me njëherë. Po dhe, po njësoj si me thirë në linë të regullt edhe me bisedu. Edhe pe kem nevoj. Urnar la, ka të formacioni si formacionin e ekipës futbollit. Këta nuk vrapojnë. Mas po e ka të kapitenin. Nuk vrapojnë. Po, dalin edhe... Udhës artistik Gjavit Lota. Udhës artistik, po. I cili kaloj 75 vite. Ka ku. Vazhdojnë me... Mirë, nalë, harla. Urdo. Kur ta prezentën Gjavit Lota, nuk konë mirë një tigull t'ja Televizja. Televizja. Gjavit Lota. Bylbyli. Bilbil. I pa plakur. Pasur me Shefik Palasken. Këngëtarin dhe instrumentistin Mazlum Marina. Pason Ismet Bityqi, që s'kem nevoj të prezentojmë sepse ka njës. Autori shumë melodive dhe kant autor. Misin Bakalli, po ashtu. Mandolin dhe solist. Misiri ku du të bo si maqina që ka kep, se ka vënu nga përdak. Si edhe Fizar me mikistin Behar Qela. Hadi bjej. Unë kisha propozu tash një valle ta koordinojmë këtë asje dhe fillojmë bisedën. Po, fillojmë me program. Po, dhe. Ajo.
ju lumt. Ritme të këndshme të bukura, sigurisht se ky ritëm shkon tek gjithë dëgjuesit që po na dëgjojnë, në veçanti ata dëgjues që janë në diasporë, e që për këto vitet e liris kur ne transmetojmë në internet janë dëgjuesit tanë më tregut, më besnik. Nga kemat atë logon ju që jeni në diasporë dhe në dhjetë huaj dëgjoni Radio Gjakovën, radion e shtëpisë juaj. Më ka lënë përshtypje një dëgjues në komente drejtuar Radio Gjakovës nga Tropoja. Është koha kur në vitin 79 kur ka fillu punë në Radio Gjakova, tash s'po më kujtohet, më duket të mbjemni Mema ka qenë një dëgjues nga Tropoja. Thot kur ka fillu Radio Gjakova kemi menduar se u hapen kufiri në aspektin që kanë pas mundësi me ndëgju çfarë po ngjet në Gjakovë, në kryeqendrën e malësisë së Gjakovës. Po shoh lal këtu ka shumë komente. Po zuk na që sidomos shumica këtu në dëgjuesve janë nga diaspora. Na përshëndet Milot Kryezeu, djali i regjisorit ton të madh, e kam Kryezeu nga Amerika. Mandej një zoj Lamone Kumnova Nuqi, cila jeton në Prishtinë, në Sarajevo, Gjakovar e martuna atje. Eron Zekaj, Lek, Qira, Gem Lojqi, Beji Zogu, Loqani, Prell Memaj, në përshëndet edhe Xeni Regjës. Po, faleminderit. Po, na thot urime 40 vjetori Radio Gjakovës, sukses edhe në të ardhmen. Mandej mia për rollit Shqipe Punësheci, mu mboni përshtypje një përshëndetje, po thot lal urimet e 40 Gjakovës, Radio Gjakovës. 40 vjetorit. Po ka arru veç me shku vitet, a dit? Pa e me një smet të put me të në. Jora, Grovina, juroj 40 vjetorin e Radio Gjakovës, respekt e ju paqim gjithmonë. Edhe thot Agim Leshi nga Gjermania juron 40 vjetorin e Radio Gjakovës. Agimi, djali Mbrohet. Shkëlqim Raci tha urime Lali për vjetorin e radios dhe shumë përgëzime për grupin më simpatik qytetit tonë, në radios shumë suksese dhe ashikve, shumë suksese në veprimtarinë e tyre festike. Festike. Kështu hollol dorë zemër, na duhet më mburr me këta zotni. Me këta ashikët. Këta janë leqen urban, puro të Gjakovës, po unë e qysh se i njoh këta janë më mirën me kulturë. Tunis prej Gjavitit të Mazlomit e Ismetit që janë tortë e Dardushit, Masnik Shefiki, Orloj që janë tortë Korit, besa Orloj ka qenë edhe aktivist edhe këtu të ju, edhe në Radio Gjakovë. Mande edhe Misini ka qenë në atasine, do më thonë na këta janë has veteran muzikës. Këta janë muzika qytetare, e cila po kultivohet pak prej grupeve tjera, ndërka që ju me një besnikni jeni thue maj. Une e kisha lutë Shefikun nëse dënë disa fjallë ose pak ma vonë kur doni një urim për radion e cila në vazhdimsi ka ndjek aktivitetin dhe veprimtarinë e grupit muzikuar ARSHIKÖT. Faleminderit Zuk. Në përshëndet Zuk që një zonjë nga Gjakova cila përkohësisht në New York është fastika Orlojit, me i bërë të zënë Radoniqi të përshëndetje nga New Yorku. Po, faleminderit. Faleminderit. Shefik. Tala, për dëgjohet prej atje, ta duhet më afru dhe pakës. A që unë pja afrej mikrofonin pakës. Mirë, a Shefik, mirë nësë të dëgjohet është. Urime Radio Gjakova, urime 40 vjetori, inshallah shpejti presim zbashku 50, pastaj 60, janë këta trit që do ta vazhdojnë. Radio Gjakova është simboli i Gjakovës. Radio Gjakova është kudo në familjet tona. Në momentet më të vështira kem pas Radio Gjakovën kur kem përjetu gëzimin më të madh në familje ka qenë Radio Gjakova. Edhe na vjen keq se Radio Gjakova fillimit ka punu në valët mesme dhe në dëgju në krejt Kosovën, në dëgju dhe në Shqipëri, tash në valët FM, veç në për mes të Instagramit atje në dëgjohet.
Por megjithatë urime. Ne gjitha promovimet e CD-eve tona, të albumeve tona i kemi bë në Radio Gjakova. Që na keni përkrah, na keni thirr e di një fest tjetër ka qenë në nëntorit një fest e Radio Gjakovës. Jo, ishte tesi. Edhe me Po e keni qit jashtë zërimi ka qenë një fest e Gjakovës. Këtë zërimi na këtu e kemi këndu këngë, kurse këtë Gjakova ka këndu ma zërimin cilin e keni pas jashtë ka qenë të sistemi aty. Ka qenë një mrekulli. Ne tash jemi tu përgatit albumin e 7 me radhë. Edhe në këtë albumin e 7 si gjithmonë jemi tu mundu me gjithë këngë cilat rallën të këndume ose gati hiç të këndume, këngë që shumë të mira. Edhe që shpejtë do të dalim me albumin e 7, pa ndëgjuar thuja. Po këtë janë si gjithmonë kemi këngë të Shqipërisë mesme, këngë të Shkodrës, këngë Korçëore, këtë herë kemi valle, këtë radhë kemi futur edhe valle me grupin e me Xhavitin e me Mazomin e këta, po kujtoj që është një muzikë e pa ndëgjuar, rrallën ndëgjuar, po inshallah mirë pritet. Kjo është puna jonë. Na ka dhënë një minutar shkëzëndolim me koncertin e vetë, na ka dhënë një potporimi po, me 25-26, ne kemi zgjedhur 2 këngë, natyrisht që sonte s'do t'i knojmë, se ato janë në albumin cilat do të del ka punë mujt. Kështu që koncert pas koncerti, dale pas dale, le ta vazhdon Harallaj nëse ka mundësi për mirë, na do të flasim edhe më vonë. Po edhe më vonë. Veç një përshëndetje Mutra Bigjës, shokut juaj. Zonja Zyror grupi ju përshëndet nga Shkupi. Feta Krypa thot urime 4 dhjetorë Radio Gjakovës. Pse jo së shpejti edhe televizion? Haj, këta kusin bosi 40 vjet televizion. Ku më bo televizion? Këta për më bo televizion duhet më konë dopt, më bo plazma, që zuka sa e shtret. E bona si televizioni me gërbi shpeta, di që. Se më nxan aty, ha? Shaninushi, kë admini kësaj adresës Gjakova Djepi Kulturës, na përshëndet, urime 4 dhjetorë në Radio Gjakovës, më kujtohet kjo ditë ishin 2 festa për qytetin tonë, po normal 2 festa, ku dita shërimit edhe ditëlindja e Radio Gjakovës. Çon Spajia thot përshëndetje Lal, urime 4 dhjetorë, përshëndetje që ashtu edhe për ministrafet, na kënaqet edhe kënaj Atlantikut dhe ky djali Spajis është në New York edhe në Bronx jeton. Mandej Mazlom Krushevci, të urime 4 dhjetorë në Radio Gjakova, sukses inshallah sa më shpejt. Kosova në Bashkinë Evropiane, përshëndetje nga Bologna. Na përshëndet edhe Gjitmërina, edhe shumë tjerë, po mirë është Aki Barllati të urime dhe përshëndes edhe ARSHIKët juve 40 ARSHIKët nga 30 e më tepër. Do më thonë 40 ARSHIKët më të vjetër se radhja. E kem kalu 430. Ja zuk, këta ku duhet me thirr ku to 70 vjetor e radios. Tër ka 70 vjeçik. Ju presin. Janë të 2 shekujve. Po, man, po. Hajde, Robato Dedor, 2. Dedor Robato, piano.
një foto. Bravo, t'jem dur të lumshin, veç të lexojmë do mesazhe, edhe pivojmë një pauza, nga 5 minuta, që tekin shmet. Po, na përshëndet edhe Fatime Bosnjaku, një aktiviste e Kryqit Kuqa, nonës të rejës, po, Fillonza Zeka, Luleta Maloku, Nervuz Musa, Duka Gjindona, mandej na përshëndet edhe ju për gëzën, për emision, edhe për performancë Shani Puka, kolegu juj. Faleminderit. Një ish bokser i Gjakovës, John Maksuti, i cili është në Austri, mandej Alban Delia, edhe një shok i juj pandashëm, shok i ngusht Bedredina. Faleminderit Bedro. Po, Hasan Buçinca, në përshëndet nga Londra, edhe si dhe Gens Kajtazi, ndërsa Beni Dorakit për thot Lal, pa ankohet Besimdina për thot kryeni emisionin sa ma shpejt se mu sa kam shekush televizion së dhe unë e kam emisionin. Të gjusë ndëruar, veç keni durim pak, shkojme një pauzë shkurt, edhe kthehemi pas pak. Jemi rikthyer pas një pauze të shkurtër në programin Festiv me ARSHIKët. Shpresoj se janë duke kaluar dëgjuesit tanë mirë ashtu siç dëshirojnë edhe ata vet. Po zuk, janë kanë angojnë një numër i madh dëgjuesësh besnik të Radio Gjakovës. Kemë obligim ta përshëndesim atë dhe Conën. Atë dheja ka qenë donator sonte një tave të mrekullueshme. Besoj që edhe ARSHIKëve ju ka pëlqy. Mandej i urojmë ditëlindjen edhe Besim Mehmetit, një shok i drejtorit Skënder. Përshëndesim edhe kreatoren Albina Dyla, e cila me të vërtet e paska kep një tortë shumë të bukur për ne. Falenderoj. Si dhe poetën shqipe Bytyqin.
I falenderojmë gjithë këta që kanë kontribuar për të qenë një ditë dhe një mbrëmje e këndshme. Posaçërisht falenderojmë gjithë dëgjuesit që kanë shkruar në adresën tonë të internetit dhe kanë uruar edhe gjatë gjithë ditës sot na kanë uruar punëmarrje të suksesshme. Zuk, një dëgjues na paraqitet nga Stambolli, Murat Cankurtaran. Po thot, ju përshëndes nga Stambolli, urime 40 vjetorin e Radio Gjakovës dhe doja të dëgjoja nëse ka mundësi këngën mund ke sheshi ke Bezistani, kuptohet nëse e kemi në repertoar. Asan Buqinca thot, a ka mundësi lal një këngë të Idris Dhomit. Asan, këqyrim nëse djemët e kanë në repertoar, me gjithë qef, Shkumbin Hoxha thot urime sukses të gjithë stafit të radios. Sami Gjigolli thot ju përshëndes nga Toronto e Kanadës, po thot edhe unë e komponu në Radio Prishtinë për 12 vite. Zu koleg koha juaj. Përshëndesim. Agi Majdini na përshëndet. Gjyli Kresho Glogjani thot hajde edhe shumë të festa tjera të gëzuara. Gjinë Morinën Gzim Sheu thot urime jeni të shkëlqyshëm. Po thot, kom qenë shumë i ri kur ka fillu Radio Gjakova me punën e vetë, edhe në përshëndet Buqi Hoxhës. Po thot, me mungoni. I miss you! Gjem që kjo ke pjesa zyrtare, jona, po... Pjubi pak modesti. Po se i përket, a kemi repertoar, do më thonë qash repertoar të madhë kemi, qash shumë kongë kemi repertoar që i dim, sa më nëjë që nuk ka ne kongë që nuk i kemi ushtuar. So që edhe YouTube u ka lekmi. Kjo kështu që çdo gjë kemi në repertoar. Do të realizojmë gjitha. E di shefik që jeni të gjithonshëm, edhe të ndoni nga juhu deri zin tropoj. Po. Tash
shumë të goja. Jeni të dashur miq me ARSHIKët në 40 vjetorin e Radio Gjakovës. Vazhdojnë lal të vinë. Lindjes Radio Gjakovës. Lindjes Radio Gjakovës. Vazhdojnë të lindin me plot urime. Kemi një obligim, djem, një grup gjakovarësh nga Belgjika, po mdoket që janë mbledh edhe janë kanë dëgjojnë. Është Ilir Vesha që na ka shkruar, thot shumë urime për Radio Gjakovën. Është vit jubilar 40 vjetor i radios jonë. Vite që jemi rrit me ju së bashku, dhënë Zoti që edhe shumë vite tjera në vazhdimsi të na servoni kësi lloj programi që na boni me më të lehtë jetën në këtë kohë shumë të politizuar. Përshëndetje veçantë ju dërgon Aziz Maloku me gjithë shoqërinë në diasporë. Më thoni Liri, Azizi dhe shumë gjakovar, fol ma zlom. Çfarë ka nga dhe vetëm me implicit të dëshirën? Çfarë ka nga dhe të dëshirën? Ilir, zoma... Jarën, lale, Po, fal. veçur Me ma. paskon rrët pustim po marr, ky ish bo milioner. Po marë, Ja ki shkalu aty eminemi të kredi, ki shkalu tu fut shpejt, ha? gjiko se... Gjiko, i mranga. U lema ma se i kryshtat ma zlomi, këtë që ta kantorin dopi grusë, dhe këtë ku ndut mua si në bre. Në martu më stë. Këtë kish bo Po figur. sa gjomën më mirë që i naltin popullore që i dalë që du. Edhe kështu ashtu e legjend, për ndushe ju kretini, ju jeni historinë vete në shtetin e Gjakovës. Na përshëndet, Buqi thot halal ju përshëndes, Buq, për që të përshëndetje ku të vinë këta burrat, një kila i tave ki borç. Edhe tash për përshëndesim me pronorin e lokalit 2 minutë. Jo, tash nuk merr moj, më shumë. Buq merr edhe 2-3 herë për nej sallatë dhe nej tratoj tash. Edhe nalo. Po, Tu i falendëru mon Gojanit, po. edhe harullat të që po, jemi të hetë shumë, jemi të futë në trashëgimni popullore, i kemi bo kretë dokumentat. Përsa në det juve duhet me qunë në UNESCO, mi rrujt mbrojtje, po I kemi gërë. Mone jo për mbrojtje, shmet. Në programës jemi shumë afer. Edhe orë në ka rru, tha i për unë për program, Allah i ka përnu shumë, kemi shku bashkë disa herë, kemi bo shkaklojmë, si qyshim projë muzikën shqipe, gjitha trebave, ne kanë pranu për trashëgimni popullore. Kjo është një Ja rritum. mas pari këtyre djemve të mi, pasaj edhe monit edhe harlaj që jemi të Është, i shmet është një muze në Paris që i regjin ata njerë. Ja i shoda. Gjondra, i duhet, po, nese, qasi muze ka dhe dëve Islamia këtune. Jani, e ka fjallë që ti ku për një kam të mirë popullore, të shumë smesme. Në levesh, zuk, hoqët salvet, fshifa me ka se pas ke pik me topës. Jani, O bo, e ka që ti ku fjallë për një kam. që kam i lezuar në pësoj. Valije, Spajia, Buza, të urime në Gjakova 40 vjetorin, që se kemë edhe do me të vërtet, në gjmije hona vazhdimisht o kanë ndëgjon, Faton Leshi, urime 40 vjet radio, Ardian Bakia, lel të lund për 4 dekade në Radio Gjakovës, edhe Flamur Stubla, urime 40 vjetorin në Radio Gjakova, suksese, Djelza Morina, thot në knaqet, kush është Djelza, për vetë mas do Morina, kush është Djelza Morina? Në ma që zoma s'pin gjej loke për? Në që se e më dhe zgesë se i loke, Po. ma zdomit. Fakete Zhaveli, thot urime 40 vjetorin aty Gjakovës që lund, Bujar Mati, nga Amerika, Bujar përshëndesim edhe na, urime 40 vjetorin edhe 100 të tjera, e Fatmir Baraktori në përshëndet, dishka tjetër, Alinaqa gjithashtu në përshëndet, Shpat Sokoli në jep një aplauz, edhe nuk kem që Tola e ka pranu Tola shumë aplauzin që
Edi Kelmendi thot të Përveq Gjakovës, a keni në krohen me veti? Krohen, për mdokët që qërko. Edi na parë se me hinë studio, na nuk him gjithësysh, mas pari, e kemi këtu dhe grimirin që na bën lukun. Që zukan shvar? Kujdes për lukun. A e qika shumë atërmi që na qiti topën. Mirë. Muj me shku. Ej, edhe Allajdin Ulluni, Zoma, përshëndetin nga brigada profesionale zjarfiksave. Jurojnë festën e Radio Gjakovës edhe i përshëndesim ARSHIKët në studio. Faleminderit. Sheviku ka fjalën Lalin. Po veç urdo. Po një kam, faleminderit. 3 vjetë kem vurë repertoar. Një këngë cilën e kënon Vani Gjuzi, Edi Vanili ka komponuar dhe teksti është i Jorgo Papingjit. Ju kishim preferu, min dhe gju, pastaj kalojmë edhe në disa furçare. Po, ja kemi nisë, ndër të parti kem kënu këtë këngë edhe nduket që ka dalë mirë. Hajde ta dëgjojmë bashkërisht. Harmonika
Rakim një këngë gjithë përfshirëse në gjithë trevat shqiptare kënohet si Dukati vogël je e komponuar prej kompozitorit Beqir Baraku Gjakovar. Po. Shumë këngë e bukur edhe njërisi ka qenë kur e keni interpretuar në koncertin e Shkelzendorit. Po pas se ta përfundojmë Lal do të lexojmë. Nëse përfundojmë këtë këngë, kemi obligim të lexojmë dokumente po Luljeta Bytyqi thot urime Radio Gjakov festofshi dhe shumë vite e përshëndes kushin tëm Baca Mazlom Morinën. Kushia jote. Luljeta Bytyqi. E nalo, so po kushin lojki. Jona, Monday kem urime Radio Shpirtit Gjakovës 40 vite në mbushet me energji gazmore me zërat e bukur të moderatorëve dhe ritmeve të muzikës shtetore. E sonte me ARSHIKët këtë e madhështuat. Faleminderit Zuk, Lali dhe gjithë stafit. Gëzuar Gjakova ju don dhe respekton. Bardhyl Koshi. Faleminderit Bardhyl, dëgjues jeni në rregull. Po ashtu një vojzë Gjakovës, e cila është përkohësisht në Francë, sot urime ditëlindja Radio Gjakov. Të gjithë ju që i dhat shpirt, e ende po i mboni gjallë. Gjakovës e mrekullatës shqiptare, ju poqim sa ma gjatë. Njetë, përgëzimet e mia të gjithëve, ju don dhe respekton Faket Regja. Hasan Buqinca, ai këtë djali që jeton Londër, për thot lal këto kongi, kum knu me babën, kum 12-13 vjeqe. Dashnore të Bekov Prënia, dashnore me Zini, Ismet. Thot urime 4 vjetori në radios, suksese, e inshallah ju rritën rrogat. Uj rrogat, një pensioni. Punëtorëve të radios. Radios, po të mdoje keni. Po. Me zvet, saj keni. Këta, le që i kanë rrogat të mdoja, po dhe shnosha i kanë. Ka që punojnë në Radio Gjakovës kanë rroga hiç. Ty po thojnë me si pas rrogën e mas si shtrashku. Shumë të mëdha e kemi. E mirë ma Zuka, kërë shkëndetar, për të ta duna me arrit Zukës rrogën se s'pëdel. Jo bra. Jo, mirë e përmend me këtë çështjen e standardit punëtorëve të radios mas 40 vjetë. Me qenë se na i kemi ndëgjues të rregull nga diaspora, e kishim shfrytzuar edhe këtë rast
ata din hallet e të lashët që I ka shumë. Kujtën si dija ta luktën kroshën e ditë. Ka rikë njësoj se keni. Po. Sigurisht po të mos ishin mbështetja e disa miqve tonë, as këtë studio nuk do ta kishim kështu, kemi qenë me një studio shumë më të keq. Që son të ARSHIKët I kanë marrë karrikat me veti, për shpisë. Jo, po edhe ndëgjues të shohin edhe shikues të shohin se në çfarë forma. Po, ka të ishte për karika por. Ka të ishte për karika por. Do ta kisha shfrytzuar se shumë vetë më pyesin rrugë pse nuk më drejtoi diasporës më unimu na që 40 vjet ju kemi ju kemi drejtuar diasporës edhe kemi hap gjeologarin tonë sepse pse nuk po hapi gjeologarin në fakt gjeologaria jonë është e hapur që sa kohë. Ne kemi pasur ato emisionet me Besimdinën e me Tylan kujtohet nata madhe që ka pasur dëgjueshmëria zakonisht madhe dhe diaspora thëshin hapni gjeologarin e hapëm. Valla, veç mu talës në emision temin me Lalin, unë talë e kem boka 2-3 milion euro. Po, qa shumë e vërgjami po me këti, unë që ki punën, po, unë për flasë për punëtor të Radio Gjakovës. E kësha shpëtzu rastin që gjitha ta adhurus të Radio Gjakovës, gjitha ta miq që I kemi anë e kanë botës, që të gjejnë forma që të mbështesin Radio Gjakovën sepse vërtet na jemi duke jetuar me me kushte jashtëzakonisht të vështira. Jashtëzakonisht vështira vetëm një vullnet jashtëzakonisht I madh I gjithë punëtorëve po bën që Radio Gjakova të mbijetojë dhe të ekzistojë. Prandaj po shfrytëzoj përmendi Smeti e hapi këtë temë s'dashta me qenë se është program festiv. Mirë po, është mirë që të mos flasim të mos na thonë që nuk po I hapni gjeologarit, nuk po na afroni neve, gjitha gjërat I kemi bërë. Unë kam qenë vizitë në Suedi 2008-shën. Gjithë gjakovarët e qytetit Landshkrune kanë premtuar që çdo muaj Radio Gjakovës në vend një kafes na sjellin 5 euro asaj 10 euro. Ajo ka qenë një ndihmë e madhe, nuk u realizu. Kem pas premtime në Zvicër, kem pas premtime. Prandaj nashta është mirë që diaspora të organizohet një farforme edhe t'i ofroj Radio Gjakovës e Radio Gjakova sigurisht se ju kthen për të mirë siç ju kemi kthy për këto 14 vjet. A shkojmë si dukati? Te kjo kongë si dukati I vogël. Vetëm Lali ka një gjus, po. Te konga si dukati I vogël je, te ka gjetë Gjaviti, domethënë përcjellja është unikate qysh është bo, ai origjinal. Përcjelljen që kemi na, si dukati I vogël, veç na. Po që është interesant, shefi ka qenë një herë, ka qenë mendim që është kongë shkodrane, është hol që është kongë shkodrane. Në fakt, ose nuk ka. Vetë Bikendoja ka thonë kjo kongë kosovar, kom dëgju. Po. Indieri, e ka të regjistruar konga kosovare. Bikendoja, e ka këndu. Unë jam krenar se Beqir Paraku është në mahallën teme. Edhe rruga Edhe rruga po e emrin, edhe është një kongë e bukur. Zuk, na përshëndet dhe Radio Lushnja, Edi Alilaj. Mandej bëhoj Mullajupit të ty përshëndet se gjithë në studio, e posa që është I Smetin. Faleminderit shumë, Gjeni Kadris edhe që kjo zonja që më lë përshtypje ku shkoj kjo shpresa më lazohu thot të pazavendësueshëm për këngën e ngrohtë shtetore. Cili këngë? Të pazavendësueshëm për këngën e ngrohtë shtetore. Bravo. Që kur ti bën. E qëllume. E thash ta dëgjoj këngën si dukati. Vogël je. Vogël.
nëse keni dikon ose dëshirë ta përshëndetni dikën, veç urdhoni. Jemi në pallasin. Ka ardhur të bini I Durokit, se ka shok janë, po. Ka ardhur dhe përshëndesim, na kanë ndihmuar edhe me vegë. Na ka mu mandolinën, na ka prunë me pallas ka sta. Shoj pjushi me siguri është në mëri kom të gjumë që mandolinat më të mira. Po. ka pas një me zemër, ka bu ma mirë edhe ato përshëndesim. Dasha mirë, joni ku e kom gëzu, ato gjatë dhe ato gëzu shumë. Se rritin zeken e Zeland, e kemi janë... U këthyra, ja? O, këthyra atje, ka kënu shpesh me ne. Po. Zeki Bakin me mandushen, Ertanin, pasaj Agim Barshen, tjetër... Bedrijdinin e përshëndesim. Kemi shumë me përshëndesim. Shania ju ka përshëndetë, man. Shani Bosha ju përshëndetë. Ani hoqë përshëndetë. Kemi edhe shumë, o s'muj mi përmdjerë. Hasan Erlatin. Bardullu Shekin. Allahonin që ata tre që dolin me hesën shkukës më gjithë. Ta që këtu në duhet, një përshëndetë edhe qanë që mi marrë me O i ka qanë një bo. Jenë bo si mund ndonë. Jo e shta po, shta shpenala me ta se për tut nga piqëndë. Qavit, jo, ju përshëndet, Shëfik. Radio televizioni Fontane e përshëndet. Po, kemi mik Zeqën, faleminderit Zeq. E kanë edhe radio dhe televizion në një Emisioni stop. nuk ka vlla. Po. Besjan dhe Bestar Vule e përshëndeshin. Ju përshëndesim Besjan edhe Bestar edhe na juve dhe inshallah ju del arkia mirë. Shqiponi Afrizit të turime Radio Mamina 40 vjetorën, shumë suksese tjera ju përshëndes. Flonza Bakia, Emeti Baroki, qyre kënonani doli goca në pëngjere. Met, jo se një vonë tash dolin gocat pëngjere dhe është shi edhe kësi, mjekëll është. Mjekëll tash me dalë pëngjere, thonë rruga ta nuk. Po, Blemi Mëroga thot përshëndetje të gjithë duke filluar nga Gjaviti dhe me radhë. Ndihemi ne këtu në diasporë krenar me punën dhe talentin e juaj që na përcjell shumë vite me radhë. A gjaton thot urime 40 vjetorin Florent Elshoni gjithashtu. Një zonë vërtet thot 40 vjet, Shëfik, 40 vjet shumë shpejt kaluam e kujtoj me mburje fillimin e suksesshëm të cilit me shumë kënaqësi kom kontribu. Urime dhe punë të mbar Fatushe Nushi. Po nona Florentit. Po. E na përshëndesim edhe Florentin edhe... Shumë pa e përshëndeta Florentin. Luanin, po. Mirë. Kemi edhe Loqi në Shehit. Faleminderit. Jo Loqi Shehit, Loqi Zherkës. Suabita. Suadi, po. E thot Lal dhe gjithë stafi të urime 40 vjetorë në themelimit të Radio Gjakovas, përshëndes edhe grupin ARSHIKët që na kanë kënaqur shpirtin sonte. Mallin për na ekin sikur para 33 viteve kur e lash Gjakovën. Jeni ylla, përshëndes Shefik Pallasken dhe gjithë grupin, sidomos edhe Ismetin që është ylli më i gat. Ismet, vish një moment. Pse thojnë për ty që ti shumë kongë, a vërtet ai? Thojnë se i di. Jo ma e kanë shpif. E kanë me të mine, Ismet, që të kanë mine. Pra fërsisht, E kom edhe një propozim. Po. Për fund fare, na gjithmonë kur Po. ju ushtru kongë të vjetra, e marrëm ka kongë të re dhe më repertuar. Njëne prej kongëve që kemi ushtru që 2 vjet, është të këtëni 2 vllazëve Korçar, teksti është i Pandilaqos, bëj qetin damar. Prandaj ju propozoj gjithë dhe këtune që na kanë uru... Ta bojmë qetin damar. Edhe... E kjo kongë është... O që këtë Pandilaqo që ka thirë zroko që liqit më kënu këtë.
Interesant Zuk, në radio dhe këto emisionet tona gjithku ja plotësojmë dëshirën. E neve, na që udhëheqim, na esim mungi. Mu kërkur se në vesë fa kongë për ki qef. Çfarë, që unë për të vesë? Pse s'ki provu ti, mas i ki mi që e rana muzikanta, ka mund shok i ki Ismetin, pse si bo dhe ti këngëtar si Ismeti, Ismet pse s'u bo ki këngëtar si ti? S'ka talent. Qysh më kuj për thot kom talent? Ti spithu, Lali pse s'u bo ky futboller? Unë me i gatë. Ali tash, Lale, Unë e O, Lale. basketbol. A disa kongë në Prishtinë ku ishim bashkë Ismetin në studime në Kuluqa në Prishtinë, sa kongë qëtyne Ismet Bugojevë që të luan hojër se dove i kum shkru une. Se Ismeti ju ka shkrua ti. Te ja unë. ma shumë kum dajt unë me ta se ti. Në ma ku e ka shkoj? Zuk. Ja kena mi interpretu vallën e bukur popullore që i mbyllën ato. Zuk, ti mbyllë emisionin, unë e për dalë për parcelli. Ja kemi dhe një kongë, faleminderit. Mirë, unë për qef, shefik, unë një kongë që e kënoni e shkrini atë kongë, është konga pranvera filloj më arë. Ja, kjo qetra. Bravo, hajde bëjtë. Stash dush o perla.
kërkesë kom. Në fund fare, më lejoni ta falenderoj një burr këtu që në mesin ton, që quhet Shkëllxhen Regja, i cili s'ka kursy as kohë, as mund, në gjitha CD-at tona është ardhur dhe ne ka bëu fotografit, edhe në çfarë formën më të bukurën edhe pa asnjë lek. Faleminderit shumë për Shkëllxhenit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Xheni është këtu. Xhen, dile atje të shohim edhe në kamerë edhe në fotografimi. Përveç këtij urimi Xheni janë të orionit tash. Xheni ka pas një sukses në 2 veprimtari me ekspozita ndërkombëtare, me të cilat e ka prezantu Gjakovën edhe Kosovën. Xhen. Po. Mi është qëtash edhe më Xheni mi ka parisë me nga bo fotografit ku desim për lomë. Xhen, për çfarë ekspozita bëhet fjalë? Babazuk. Babazuk. Radio Gjakovës i urojmë edhe shumë vite të tjera të suksesshme. Urime pra 40 vjetor, edhe po shpresojmë dhe po dëshirojmë që ne të cilë kemi kontribuar Radio Gjakovën, në rastin e 50 vjetorit të marrim edhe ne mirënjohje. Sigurisht. Kemi shumë dëshirë. Faleminderit po për 2 ekspozita, ku kanë qenë ato Xhen? Një ekspozit ishte për njeriun në Ferizaj, kurse ekspozita tjetër ishte në Fier të Shqipërisë. Ekspozita ndërkombëtare. Po, thashti kur i ki bo fotografit me arshikat, a ki pas një emocion të veçantë që këta burra i ke... Ishte njerëz më të mirë, cilët mund të shohim nesër në ora 12:30 minuta në Klan HD të Shqipërisë. Nesër në ora 12:30. Faleminderit. Emisionin. Është emisioni i Alma Çupit. Autor po, na kanë incizuar Gjakovë, si mund të shkruaj. Historia Të vështirë. Te ju Kloni. Po, mirë, kemi ardhur krejtësisht në fund. A kongën a doshte, faleminderit Amerika, çka doshte më fort. Po, shefik. Po, për shefik. Kopjet e hajtë kemi bu. Faleminderit Amerikë. Amerikën e kemi se kemi përqenë. Nëse dolim të Bashkia Evropiane. Nije, hajde. Nije. Faleminderit, u sollëm rreth trojeve shqiptare, erdhëm në Gjakovë me atë vallën e bukur, shkuam me një falëndrim për vallëve çikave, shkuam vallet kaubojve. A din çik a din çik vallën? Po, kushtu me krah duhet. Sto se dia zbugjovi. Na këshim këty, po atë dëgjuesë po si kemi kapuça. Shishia si kemi. Shishia. Në ultia që në fund kur të marrë që kjo valle duhet mi që shishia të nel, e mi gjurë pas e mi shpërthuj. A dhe këse në ju mirë, ju 12 vjetë. Pse më përthu, pse për në mohën talentin.
Lale, a kemi Po, si ka bëhet neshta. Si është, na vjen mirë që kem pjesë e kremtimit 40 vjetorit Radio Gjakova, që kem pjesë e këtij kremtimi, edhe që kem pjesë me këtë minutar që na dhanë momentin më të mirë kur dëgjohet Radio Gjakova, më shumë ti faleminderit. Faleminderit. A keni diçka tjetër? Përshëndesim, urojmë t'ju shkojt puna sa më marë e sa më mirë, juve edhe neve të kënaqur me programin e juaj. Tash ne ju presim kur nxjerrni albumin e 6, sot me siguri keni gjetë edhe donatorin për album. Jo, më Ç'nxomen për vetë. A xhoma? Edhe shkrimi, mirë në luko. Po. Shur kjo zuk urna. Krejt okej është njerëz me lyp mbështetje donacion për albumin e ri. Po pra. Po nuk e patëm një fat, vjet ka qenë Saranda të punojnë, ne kanë ndihmuar vjet. Ta janë shumë modest. Komunës, detoria për autori Gjakovës. Si vjet lindi Saranda nuk është tu punu si detoresh. Kështu na duhet me prit tash ku del Saranda del vitin tjetër, ata na duhet në punë kur del. Ai nikoni po. Faleminderit për sa. Edhe për kuvendit komunës. Faleminderit janë. Çu shpim shel. Ta të shpim shelim, dëgjuesit nderuar, sa për informim, Radio Gjakova edhe sot që ka mbush 40 vjet, sa për këtë gjendje shëndetësore është okej. Nuk ka as tension, s'ka as ynyrë, s'ka as sheqer, s'ka as kryp, as vegeta, s'ka kolla sot. Këtë thot është. 41 vjet kemi hyrë sot. Sot, do më thoni kemi bo 20 minuta. Drejtori Rive ku këtë bo 41-sha, personi madhe të. Po, Zuk, falemderit, i falenderojmë gjithë ta burra, drejtorit me kaq bukra, falemderit, Xhavet, Gjoma, Ismet, Shefik, Harullah, Misel, Shumë faleminderit. Vetë diçka për thëmë. Kur i kom të regu pronë, Gjaviti o konë në krum. Orëtar prej krumës, do më thonë atje o konë me shumë. Kjo ka pas ajengun... E gjallin, nibi. Këtë i kemi pas kaj punë, po konë thire e edhe Gjakovës, i kemi gjallin këtë punë kemi arë. Faleminderit, ne jemi mirënjohës edhe presim që të bëhet edhe promovimi i albumit të radhës, si që kemi bërë edhe çdo herë tjetër. I falenderojmë gjithë dëgjuesit që në patë ndërim me na dëgju, edhe i lumshin vesht që na ndëgju. Lalin, ju kisha thonë natën e mirë. Natën e mirë. Ti na shtaj thonë ditën e mirë, çu. Çdo të mirë.